Mirë, i rithemi zhvillime politike në vend, më konkretisht flasim se çfarë po ndodh në Partinë Demokratike. Kemi parë pak ditë më parë një organizim të një takimi të kryetarit Partisë Demokratike Berisha me shqiptarët e diasporës. Po flas pikërisht për këtë temë, do të kemi në këto momente një lidhje me Skype me antarën e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Iliriana Kuçana. Iliriana, të përshëndes, falenderoj që jeni në radarin informativ. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Atëre, së pare do dojmë të dinim se cili ishte mesazhi i shqiptarëve të diasporës. Atëherë, takimi që është zhvilluar për diasporën është një ndër takimet më të rëndësishme, po themi, dhe më shpresëdhënëse të cilët, po themi, shqiptarët e diasporës në një zë janë bashkuar të gjithë së bashku në një front për shfutimin e Shqipërisë, i cili po e quajmë fronti për diasporën. Mesazhet të cilët janë përcjellë gjatë atij takimi kanë qenë mesazhe shumë të rëndësishme, të shpëtojmë Shqipërinë, të mbrojmë atdheun dhe të dalim zot vendit. Çfarë pret Partia Demokratike nga diaspora? Atëherë Partia Demokratike, siç u tha edhe gjatë atij takimi dhe siç e tha kryetari i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, nga diaspora presim shumë. Si që dëgjuat kryetarin do të ketë përfaqësim pra të diasporës, të zërit të diasporës, u diskutua mbi votën e diasporës, ku duhet të themi që është shumë e rëndësishme dhe ka shumë vite që flitet, por realisht nuk është realizuar asgjë. Por kjo gjë do të ishte shumë e rëndësishme që mos të realizohej nga qeveria ku të kontrollohej dhe të monitorohej, por t'i besohej një agjencie, po themi një kompanie ndërkombëtare në mënyrë që të mos jetë manipulueshme. A është ky plani konkret i Partisë Demokratike sa i përket votës së diasporës? Atëherë, unë nuk mund të them planin konkret Partisë Demokratike, pasi do të jetë vetë diaspora e cila do ta bëjë planin konkret. Kemi sekretarin për diasporën Zoti Hoxha, i cili është në kontakt të vazhdueshme me diasporën, ku po ngrihet struktura në diaspor, ku duhet të theksojmë se në ditët vazhdim do ketë takime shumë të rëndësishme në Greqi, ka pasur, po themi, protesta në Rom, pra duhet të them që diaspora po reagon në mbrojtje të vendit të Shqipërisë. Si janë organizuar protestat në diaspor? Kemi një protest në Athinë, një protest në Rom, si janë organizuar ato? Atëherë unë mendoj që protestat në Athinë, protestat në Rom janë vinë si reagim i gjitha padrejtësive të cilat duhet të themi që shqiptarëve të diasporës ju them shumë. Ata po reagojnë vazhdimisht dhe do të reagojnë nëpërmjet protestave dhe duhet ju them se shumë shqiptarë të diasporës kanë konfirmuar që do të jenë në proteste në datën 7 korrik në mënyrë për t'ju bashkuar protestës së madhe për shpëtimin e vendit. Zonja Kuçana, çfarë i premton Partia Demokratike diasporës? Cilat janë pritshmëritë e diasporës nga Partia Demokratike? Unë mendoj që Partia Demokratike do të bëjë gjithçka për votën e diasporës, siç e tha edhe kryetari i Partisë Demokratike, patjetër që do të forcohen pozitat e diasporës, patjetër që sot tashmë kemi një sekretariat për diasporën ku jam e bindur që ditët e para ka dhënë frutet e para që do të jetë funksional. Pra nuk do të kemi më një sekretariat për diasporën ku duhet të themi që nuk kemi parë asgjë konkrete në kohën e ish-kryetarit Pasha. Ndërkohë, ka dhe një organizim pa tjetër të Partisë Demokratike në protestën e 7 korrikut. A mund ndalemi pak të kjo protest, si është e organizuar? Atëherë, protesta e 7 korrikut është një organizim i cili duhet të themi fronti për shpëtimin e Shqipërisë në bashkëpunim me Partinë Demokratike janë duke bashkëbiseduar për të përfshirë të gjitha segmentet e shoqërisë. Pra duhet të themi që shoqëria civile dhe çdo segment të shoqërisë do të jenë pjesë e kësaj proteste. Protesta e 7 korrikut do të jetë një protestë e cila do të ndryshojë qasjen, do të kthejë shpresën e shqiptarit deri me datën 7 korrik, populli do të ketë frikë qeverinë, por ju siguroj që pas datës 7 korrik qeveria do të ketë frikë popullin dhe duhet ju themi që 7 korriku është thjesht starti. Do të ketë një agjend shumë të gjatë pas 7 korrikut për të vijuar në shtator deri në rrëzimin e Ramës. Do të vijojnë protestat edhe pas 7 korrikut, jeni duke thënë? Do të vijojnë aktivitete të ndryshme të gjitha instrumentet e demokracisë që janë në mbrojtje të demokracisë, në mbrojtje të vendit. Agjendën nuk mund ta bëjmë publike pasi është duke u diskutuar se si do të vazhdojë, po themi kjo agjendë, sepse janë, ju thashë edhe janë të gjitha segmentet pra, të cilat janë në diskutim për të përcaktuar agjendën si do të vazhdojë pas 7 korrikut, por duhet të siguroj një gjë.
Pra, protesta shtatorrikut nuk janë protestat e Lulbashës, ku bëjmë një protest dhe kthehemi në shtëpi. Jo, shtatorriku është thjesht starti dhe ne do vazhdojmë me agenda konkrete, ku duhet të themi që do të jenë agenda për të mbrojtur kauzat të ndryshme, për të vazhduar motej me programe të ndryshme deri në shtator, ku themi që do të ketë protesta të tjera masive deri në vendin e rrugës. Zonja Kuçana, sa i përket organizimit të brendshëm të Partisë Demokratike, ne dim tashmë që në Partinë Demokratike ka dy grupime, ka mbështetjes të Berishës, por ka edhe kritik të zotit Berisha. Sa i përket protestës së 7 korrikut, a janë mobilizuar të gjithë deputetët për të marrë pjesë në këtë protest? Atëherë, për sa i përket protesta 7 korrikut, kjo është, pra po themi, risia ka bashkuar Partinë Demokratike, janë bashkuar, thashë ndonjëherë, shumë segment, shoqëri civile, deputet që deri dje nuk ishin pranë Partisë Demokratike, përjashtuar 3 deputet, 4 deputet që ju i keni parë, unë nuk mendoj se ata përfaqësojnë më dhe duhet të mbajnë më mandatin, një deputet i cili nuk i bashkohet elektoratit, zgjedhësve të tij, bashkohet në protest me elektoratin e tij. Unë mendoj që duhet të dorëzoj mandatin, sepse detyrën e tij si deputet nuk mund ta vazhdoj më. Do të ketë shqiptarë të diasporës që do të vinë në protestën e 7 korrikut? Po, do të ketë shqiptarë të diasporës, të cilët kanë lajmëruar që do të jenë pjesë e protestës 7 korrikut. Do të ketë linja të ndryshme të diasporës, të cilët do të vazhdojnë në mbështetje të Shqipërisë, në mbështetje të agjendës, e cila duhet të themi që do të jetë një agjendë jo e lehtë për zotin Rama. Do të kuptojmë që zoti Rama tashmë ka përballë një opozitë të vërtetë. Nuk ka më opozitën e blerë, të cilët po themi nxirrte popullin në shesh dhe i kthente në pazarin e radhës në shtëpi. Unë dua t'ju them që zoti Rama të përgatitet për të lënë pushtetin shumë shpejt, pasi opozitoria do vazhdojnë në të gjitha format e demokracisë. Zonja Kuçana, unë të falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit. Faleminderit ju. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.